Turqia më bështeti fuqishëm palestinezët gjatë operacionove ushtarake të Izraelit kunder Hamasit. Presidenti Turk, Recep Tayyip Erdogan, e përshkroj Hamasin si levizje qërimtare. Analistët tonë presidenti iranian, Ebrahim Raisi, shpreson të duke u bazuar në këtë qëndrem të përbashkët gjatë bisedimive me presidentin Erdogan në takimet në Ankara. Vizita e Zotit Raisi në Turqi do të tregoj sërish se Irani endë dëshiron të arruaj rolin e vetë në lindit të mesme në përgjithsi dhe në rasin e Palestines gjithashtu për të fituar për më të fuqishme edhe nga Turqia. Në fillim të këti muaj, forca turke të siguris arestuan disa individ në në akuza se popunonin për agjensit Izraelitë të zbulimit duke spionuar për palestinezët që jetojnë në Turqi. Bastisjet dhe arestimet të cilave u shdëm publicitet i gjërë në Turqi u interpretuan si paralajmërim për Izraelin. Ato po ashtu në nënvizojnë për krajën e Ankaras për palën palestineze. Deri më tani, Izraeli nuk i ka komentuar arestimet por vëzhguesit parashikojnë se presidenti Erdogan do t'ju rezistoj thirjeve të presidentit Iranian për të suspendua rolin e Turqisë si furnizues kryesor të karburanteve për Izraelin. Ata thonë se Zoti Erdogan do të luaj një rol të kujdes shumë dhe të balansuar në dërmjet aliatve Arab dhe Iranit. Sa më shumë që Turqia vepron krahas Iranit në këtë rast, aqë më shumë do të humë simpati në sytë të vendeve arabe. Kemi të bëjmë një situatë shumë të rezikshme për Turqinë. Turqia duhet balancuar, disi. Ndërkos që u e Iranit dhe Turqis janë pashkuar në denimin e veprimeve të Izraelit, Disa analiz parashikojnë që Zoti Erdogan do t'ja theksoj Zotit Raisi rëndësin që konfliktit të mos gjërohet. Ankaraja ka shprehu shqetsim rëdhë sulmeve vdekje prurëse me raketa ndërmjet Iranit dhe Pakistanit, një ale ati o i Turqis. Irani dhe Turqia gjithashtu qëndrojnë në antë kundër të luftës civile në Siri, ku më bështesim palet kundër shtare. Analistët paralajmrojnë se më bështetja u shtarake Turqis për Azerbajgjanin, rivali Iranit, përbën edhe një pik që kanë zitur tensionën në mardhenje dy palshe, dhe ka gjasat të jetem diskutimi e dy udhësësve në Ankara. It seems that uh, Iran has some strategic fears uh, for uh, Duke se Irani ka shqetësime strategjike për shkak të bashkëpunimit ndërmjet në Turqisë dhe Azerbajxhanit, për Turqia gjithmonë ka propozuar që Irani të jetë pjesë e këtij bashkëpunimi. Turqia kur nuk e ka përjashtuar Iranin, por Irani nuk ka përvetësuar një pikpamje të këtij. Gaza është tema kryesore në mendjen e dy presidentëve dhe tani është emëruesi i përbashkët i tyre. Me çështje ja të tjera komplekse në Kaukaz dhe Azi, Ankara pritet të jetë vendi ku Turqia dhe Irani përpiqen të luajnë lojën e balancuar.